A e dini se bota jonë është shumë më e çuditshme nga sa mendojmë? Për shembull, mjalti është i vetmi ushqim që nuk prishet kurrë. Arkeologët kanë gjetur poçe me mjalt në varret e lashta egjiptiane, të vjetra mbi 3000 vjet, dhe ai është ende plotësisht i ngrënshëm. Kalojmë te kafshët. Oktapodët janë jashtëzakonisht unikë. Ata kanë tre zemra dhe gjaku i tyre është blu. Ndërkohë, dembelët, sloths, mund ta mbajnë frymën nën ujë për 40 minuta, më gjatë se delfinët. Dhe ja një fakt botanik që do t'ju habisë. Teknikisht, bananet klasifikohen si manaferra, ndërsa luleshtrydhet jo. Tani shikoni qiellin. Ajo reja e bardhë dhe e lehtë që shihni, në fakt një re mesatare peshon rreth 500 ton, aq sa 100 elefantë së bashku. Dhe për ta mbyllur me hapësirën, një ditë në planetin Venus zgjat më shumë se një vit në Venus. Kjo ndodh sepse rrotullohet rreth vetes shumë më ngadalë sesa rrotullohet rreth Diellit. Çmenduri apo jo?